Pas një rrethimi që zgjati më shumë se 10 orë, policia franceze arrestoi 24-vjeçarin Mohamed Mera, personin që dyshohet si autori dy sulmeve në jug të Francës, ku gjetën vdekjen tre ushtarë dhe përvrasjen e tre fëmijëve dhe një mësuesi në shkollën hebreje në qytetin e Tuluzes. Francezi me origjinë algjeriane ishte rrethuar nga forca speciale brenda një apartamenti në një blok ndërtesash. Megjithatë, zyrtarët francezë nuk e kanë konfirmuar ende arrestimin pasi rrethanat e tij janë të paqarta. I dyshuari si autori sulmeve ishte pjestar i rjetit Al-Qaeda dhe kishte vepruar në shenjë hakmarrje për fëmijët palestinez. Ai kishte kaluar disa kohë në Pakistan dhe Afganistan, ku ishte i burgosur për 3 vjet për një seri atentatesh. Drejtori burgut të Kandaharit në jug të Afganistanit, Gulam Faruk, tha se Merahu arrestua në vitin 2007, por u arratis prej burgut gjatë një sulmi të talebanve në 2008-ën. I riu kishte qenë në rajonin në kufirin mes Pakistanit dhe Afganistanit, një zonë me kampe xhihadiste, ku është afruar edhe me terroristët. 300 forca policore u përfshin në operacionin e nisur që prej orës 3 të mëngjesit, kur 24-vjeçari ishte ngujuar në apartamentin në katin e parë në lagjen Kot Pave. Shkëmbime zjarri u raportuan mes policëve dhe tij. Tre policë mbetën të plagosur, por jo në gjendje të rënd. Një kordon siguriu vendos 150 metra larg ndërtesave, ndërsa i dyshuari kishte thënë se do të dorëzohej në orën 14:30. Disa orë pas rrethimit, policia evakuoi dhe banorët e apartamenteve të ndërtesës ku fshihej i dyshuari. Presidenti francez Nicolas Sarkozy u shpreh se kërkonte që 24-vjeçari të kapej i gjallë. Ai deklaroi se terrorizmi nuk do të mund të ndajë komunitetet në Francë.